Është a po dëgjon ti? Po liroj, unë po dëgjoj, unë dëgjoj gjithë ditën. Gjithë ditën. Po sqaron një gjë që është ka ndodhur 81 ditë. Dhe po e sqaron si duash ti. Lirohu, vajzë e dashur, mbaro punë, ne të dy, o kemi bërë të dy ironi, jo. o kemi bërë të... Një sekond. Unë s'them jo për ato tuja. Okej. Opinioni jot, janë komentet tuja. A ta mbaron mendimin Unë të përgjigjem, po s'mund dëgjoj gjithë ditën tani. Okej, mbaro ti edhe e bëjmë bashkë bisedën. Jo, po nuk mund dëgjoj jo, gjithë ditën, se çdo të thotë një gjë gjithë ditën. Jo, po dëgjoj. Situata jonë mblidhet me dy rreshta. Se kjo është thelbi i 81 ditëve. Ose ne të dy, po të them dhe njëherë, kemi qenë ironik të dy, ose ne të dy kemi qenë të vërtet të dy. Sepse kur jemi, se ta mbaroj, kur jemi mirë, jemi të dy, kur jemi keq, e kam unë fajin. O jemi të dy të dashuruar, o s'është asnjëri. Pikë! Kaq! Mbarove? Ta them unë tani? Vazhdo. Po sa dush. Përgjigja ime është vetëm kjo. Bravo. Që mund të kenë qenë veprimet e tua ironike.